Për shëndetje shikues të mediumit fëllë drejt, jemi këtu me emisionin në rodhës më abet me arditin, ku të fëtuare kemi aktorin Alban Rejgjaj. Alban, fëndirë shumë që i rëndë së dhja. Fëndirë të juve për ftesë. Alban, me prej orde jeni prej shtimes. Po, prej, orde, prej shtimes? Po, me prej orde jenë prej katunit Petrov, po. në komunë shtimes, aty kom lindë dhe aty jem të jetu. Do me thonë, shkollën fillore dhe të mesme i keni kry... E, në po, fillore Sh në no, Petrov, të mesme në shtime, në gjimnaz, mas të nejnë fakultet. Qysh, qysh ke femiria? Cili fmi në familja? Ki... Jam fmi a i dytë, po. jam fmi a i dytë, e kam vlohën matë madhë dhe motërën matë vogëlë. Po, Unë jam në mes, po, mes po, a i fmi a që mas ja unim fartë për të se i po. dytë, ka të njësi dytë i delë, po, po më nej, fëmija më konë në atë fëminin e hershme, ajo jeta në katon me si familjet më dhoja, me bashkallak, me bashkallak edhe kogja tradicionale. Ma ne i lufta në kazon në këtë dvogë, do më dhonë në moshtë dvogëllë. Sovjet, fmini, Sovjet kom, qikon? Këmë në konë katër vjetë e gjysë, pesë. Do më thonë kujtime ki prej luftës? Kom kështu veç foto imazhe, a den oh. imazhe që më kanë marrë në kryes si screenshot, po s'kam kështu se më imend kushin as ku çe kena bëu ju. Jo. Kam veç momente të caktuara që shumë kanë si fëmijë që shumë kanë marrë në kry, më imend shipni pak do do skena të vogla sin gjatë luftës jemi jemi shkuar në Shqipni. Edhe aty tani më imend që shku, kena jetu në një kamp dikon 50 familje ke çel. Oh e do i kam do i mazhe, po kështu nuk e maj po, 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 me ndishka. Po, që me o kujtime të të na, po, tek tokë, që e thënë. Po, tek tokë, nuk kam, kështu me ditë me kaldu rjedhen, që shumë kanë të regu po, të jertë po, po unë nuk di, se maj me në vetë. Dhe po të një është, shkollimin e ke fillu mas luftës, dhe po mas luftën 2001, po, fshatin po, Petrov, që që e kosin zanë, sa, e, mirë, e këtë, mirë, po, e. jem konë zanë si shkëllqyshëm, deri në klasën e 8, 9, që atër kur fillon lasdrimi, A në shkollë të mesme lëshu, shkullës në shkollë të mesme, po, e ku më shru në shkollë të mesme, ko gja shumë, përshka këse isha i në gjimnas shkencave natyrore, kënina e patat në domenë që i kome shku në aktrim, isha totalisht i pa interesun. Oh. Thuja për plan programin edhe notat i ati kisha vishë mi kalu. Ma shumë e ku më për më knash, me shësni me, me bo fan, atëm, që aty e ku e kumë arktur shëshnin me imitime dhe e kumë testu vetëm imitime do më thonë, kom periudat që s'ma ka një fort për mësimin, më shumë e kom posë me, me krysi proces. Po, ku ka, ku ka ndodhë kjo, do më thonë, ku e ku ke, ke interesimin të për aktrim, do më thonë, jorë për imitimit të aktrimin një farëformë. Po, po, është, ato shajat e para, i, i kom po të vetja, për shumë, pe jafëcis për me imitu. Ma ne kona e dëshira për me dollë para njerëzë, edhe në familje e më kona i fmija që manë nuk s'ka posë marrë, kur u koni vëgë nuk ka posë marrë me qitë për para me bodi qka edhe vlo jam i modhe, shajipi është, do më thonë, të pëshumë i mbyllën, s'ke mujtë me qita ta, kore unë jëmë konë gjithë që jëmë dollë, tani edhe para musafirve, baba gjithë në ka qitë me bo diqka, edhe pak a shumë pej, po, a shumë prej thmi e këmë posë ato që me dollë para mosa, me morë vë mendjen, me edhe një farfur me pata do menën që me shku me provu. Zakonisht atë fillojnë me këto imitimit e mësusav? Po, kanë qenë ato humoret, po me çka jemi rit na me çatu, domethënë i komunitu si fëmije dhe familja edhe rreth e kam poshtë kam afinitet. Përveç aktrimit kështu a ke poshtë naj lond se a ke poshtë më të preferume, edhe nëse si shikona këtu sot a ke poshtë naj plan b nëse po dështoj këtu, kam e shku për shembull me një drejtim tjetër. Mm, për, kështu lond nuk është që kumpos na një çefi këtu. Po sportin e e kumpërtjellsi i vogël, domethënë si, si fëmije kum këshur sport të futbol shumë edhe jam kogja i apasionum mas futbolit halo shumë edhe jam dhe më thonë ka posë gjosa shumë që nështë a jo futbolist po diska me sport më marë diska rrët futbolit sëtë ma shumë e me nej vetën nështë a që isha marë me nej zejën e trajnerit ose diska që më pëlqen shumë më interesën ajo pjesa që shë organizohet leo Jasene. e asene dhe si fmi e kom posë edhe një tjetër Berber ka pëlqy, nuk e di pëse, është shumë jashtë, po m'ka ka më ka shumë kon shumë detajist e, detajist jam e ditë çu bon. shtëpi prën çu shtëpë mrin edhe i kam edhe do djem vetmi që i kam djem të mi që s'ma të vogël se on mosh edhe ja kum prej flekton e vet domthon po, nuk është mirë mi po çaj kum bo të bu pra se po e, menesha që po di, edhe i hesha kështu karate Tani rezultati në fund është po dihet pak shumë. Në profil s'bëj kemi kështu. <laughs> kështu për para, okay. Ë, më ka pëlqyer si pun po, tash normal jo më, po e kam pasi si dëshirë si i vogël. E të futbolli po po nola, a e për cil halo? Po. A ke a ke shek e Kosovës shembull? Po. Se për farsusën po. e përcjellim me shumë me shumë dëshirë dhe me Me emocionën shumë loja, domethënë Kosova kurt luna dhe Shqipëria nuk mundi me këshyr, kështu në rahat, skulet një një e tjera, ato janë pak më. Ne ka dy atë netën këtu, cilën e këshyr. Kosova. Kosova. Kosova me gjithë respektin, na dyja ti kemi komtarët onat, po, këm po tash kë i bën me kon e jona e jona. Nuk domë dy herë, kështu që ja, janë po. Ju nën ramenat Po, nën ramenat ona është e jona edhe jo më shumë e këshyr për fasusën e Kosovës. E kështu në futboll domethënë evropian, akini skuodër që çe përcjell vazhdimisht Unë a i kësi tifuzi që i lenë krejt me shkume këshyrë? Po, veç nësë është diska shumë e rëndësishme, oh. më në të më ma hub në ajloj, për ndryshe jëmë fanë si Juventusit, e di që ta është ata interista, ata ata thëjë në ku, më dhullë ose të Milanës, po e për cilë me shumë pasion edhe, do më thonë e kom një orar në atë minotës një avë, që dhe të nëzëroj, une... në bujna me pipë. <laughs> Juventusin e dur shumë, futbolin për gjësia për cjeli, po Juventusin e kom fokus e përcaktimi për me shku në aktrem, do me thonë mas, mas e kry shkullën e mesme. A, a ke vështirë për ty? A ke vendosë dhe më hoqë në kuën e fundit, se zakonisht për flasë për vejti, është një farë dileme, 6. a, a ja dalë, asë ja dalë, apo bot, asë po, po dhe që sa vjen një moment që vendosë qatë për qatë të kështë. Mm -hmm. Po, unë në fakt, kom qenë ma herët i përcaktum, po prap është ajo dilema, që, që që e kumenu gjithë në ashta, së mdelë që, që shmenaj, kështu që e kom pas po plus që rash në provimin e parë. Ka qenë qërshur. Ta një në provim plëtsus. Po, në do provimin e shtatorit, atë provimin pranus në shtator, jo më pranu, po kur rash në qërshur dhe shum, edhe tani, ish tani zanota, e demoralizoha shumë. Edhe isha tani, isha tani që ke pikpytja madhe. Në shtasion për këtë zanata, pëtër. Se cilë e me në më prevejt e ku më gabu, ose më kam borë rafsh të më kam borë rafsh të shnia, se në shta në nësion për këtë punë, se profesionistat më blersun që nësion. Uh, realisht unë kom shku i shumë i pa përgaditun, përshka që asë se kom dit që ka dhyn në provin pranus, edhe më ndoj për afotin e dytë, gjitha që ka duhet, e, një aktor i shtimës ma me përvoj më ka ushtru, edhe më riva që në afa dytë më registru, po ajo pikpytja më dhe të unë nuk u konë para provimit parë, po mas provimit parë. Se e patën vrejtë edhe shpisë që u demoralizova pak, e, pak filaj s'kur mi mi ato që po të shuhet në ëndër apo dem. Po edhe thajsha komë pauzun një vit, edhe mas një vit e apet pet çati. Dhe kur e vendosa që komë hina fa dytë, thash edhe një vit pres nëse është nevoja. Edhe tani u pranova edhe ja ku jam. Po. Osnë kom ja ku jam. Ja ku jam. Mo ti po. Po. A di ze vrejs. me të monol edhe pak çito, çka dohet për mua bë aktor, nëse nuk a bëj dot recitime, ë Po, nat, roma, e, nat, më, në atë kohë ka qenë kriteret, më, nuk e di jan, të ashtë janë, se ka mujtë me ndryshu ka 2012-2024-2012 jatë e kun. Në atë kohë ka qenë një poezi, do më thonë me, me, me recitu, me, me një monolog, oh. Po. një të regim popullor form vici ose diçka kështu, këndim edhe imitim. Qëtu do më tekst tek me shkrim nuk është që, ka? Jo, po. jo, është direkt në skenë dilbane. Në fakt që kjo nga ka një mu, se nga ka bo shumë konkretë të nga s'ka pos unë mendoj, hajtë se ullë nga shkruje jo, del bëne. Teori në herë. Ja, ja, të nga u kënë kitë praktikë, del bëne. Oh. Bile ka pos, armej Grabovci grabovë që një gja, dhe ke, si të një ke të thonë unë me dhe ke e ti s'menën. Ti vishë dele bënë, të një nga e ma ke menu. kështu që... Meni mi kështu ishë kështu që qëto kanë qenë, qen, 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 praktike. Në qëllë vete e kry fakultetin? Në 2016. E rullin e porë, kite, në rullin e pore kite o sa mirë? Në rullin e pore në seriale kam o sa mirë. Në vitin? 2017. Do thonë një vetë pas karo me po. pa një farë stresë, se depresioni, që e i ti kam thotë post diplomi, kështë? Qashtë. A, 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 e ndjeve që atonë që gjatësoj një vitje? Po, në fakt, a stresi ka fillu me një herë mas shfaqës diplomës, Si e kumë përfundu, dhe më thonë, si e kena përfundu premierën, oh. qatë natë, kërë më shku me flajtë, më, më ka kapë. Se tash përfundaj e stresi, apo del, shfaqa, qysh për del, përfundaj e unë më tash qka. është ta e pikë pyjtja që qka me bo Plus është familia investën të ti, ko, dhe më thonë, të presin, presin për te e, e di profesioni po kryin, kanë qef në herë më të padikon, tani të fillon të kapaj stresi, A thua, këmë e mujtë, më jau dëshmu familjes që ja ka vlet investimin mu. Se kanë investu edhe të ardhuna edhe gjithë shka tjetër, kanë posë dërim me mu për 4 vjetë, edhe tani ishë ajo dilema dhe ma modhe, ta shë me bo. Po fati i jam që me nëherë mas shfaqës diplomës, i kam lujtë dë shfaqë studentave, që ma ka një mu me, me kon aktiv pak, mësë me rob me njëherë me kon pasiv, edhe mas asoj periudhe ftesa në Samir prej ordit tani e ka e ka dhëza shkëndin që çysh të arsy ftesa çysh e nive se të pos parasysh se Osamir u njëoni një prej e, komedive më të famshme të kohës po, se më famshme ja. Edhe që i ka bashku këtë trojë, rojë, do me thonë shikun Macedonin, Shqipërin, Kosovë, që s'ka ndodhë në ashtë ta me serial tjetër. Fiks. A ke një farë gole se apë bëj mirë kështu. Ajo po se po, po u kon edhe edhe kënaqësishë më madhe, më të ofru mundësia me lut në serialin që u kon top i momentit. Ë mënyra që shka rrjedh dhe te ftesa e Ardit, ka qen Ardi më lidhi mu disa aktorë të tjerë, kështu se neve na pa thonë që po du me në një, një serial 3 edhe na mur një tekst diçka, na, na testejke se cilin, edhe i pat pëlqy një çaj karakteri jam i profes, me do ndryshime që i ka pas, i pat pëlqyer edhe më pa thonë që tash këshyrum. Prita mos po bëhet çaj seriale ai nuk u bokur. Edhe pak një far i shuva Gjënjim, shpresat. A dhe një far zgënjimi që s'po bëhet, s'është as ndorën e tij çka më bë. Edhe mas pak kohë, mas thon mas një muaj, dy muaj filloi ke sezoni i Samir. Sezoni i ri edhe më thirë ordin telefon tha çështë çështë a vjen me lut. Ka ajo pyetje a vjen me lut për mua natkohësh çështë lux çështë <laughs> zvi apo dhe është sikur një futbollist i tri më thonë një ekipi i Zamros a vjen me lut për mua. Çështë zvi unë më edhe u kon shumë knaci, po tani u kon edhe çfarëtia i stresi se ki me lut me aktorët të cilët i ke pa po përmes ekranit, edhe nuk njihesh me ta, ata kanë kriju e lidhje edhe rolet me zveti, po dhe ata personalisht me zveti ti kime hi me një ekip, me, një ekip, me përvoj, unë ma, dhe më thoni isha i pa përvoj, a stresi ka qenë normal, i, ko gja i madhë, po më kanë, mim, edhe më kanë prit mirë, më kanë shtru rrugën i farforme që me mujtë me, me bo që ato që adime bo. Ta një konë kënasi kur roli u prit mirë pej, pej popullit, se kita një edhe veti, edhe ajo është gajlen vete, edhe ishtë tani knasi, tani u këthy edhe në një farë forme knasi edhe për familjen, që ja u, ja mundësova më më po diko në ekran, që atë investimin që e përmena ma herët, okay. ata me po të, të bo në diska, të dollë dikon, të e shfoq që ato që akumësu në studime. Në është të ma shumë se unë materiale është një farë krenari e pa kështë tjetër, që ja ke dal. Pa tjetër, sepse në, të, në fillet e parat karierës ti nuk lundi kom përshmemë se edhe dikush nuk të pagu në ty, se halon nuk e ke, e, si, nuk e kalëzu, halon që, që ka më nëshme bo, dhe nësë ti dingë rëgosh vlerat e tua, ti njerë dësh me tregu vetën, e mund ka shërbi shumë, në fakt, anën financiare, unë i këmë lujt dikon 6-7 epizoda, se këmë ditë aso këmë pagu, qa që që më konë interesun të financat. Normal, ato ke, keve na, na uduhën, po për mund në atë ku ka qenë më anën, me, me shpërthy, me dollën pa, që është kanë ndjenja kur fillojnë me të njoft njerëz, a ka ndodhur Masovet kanë ndodhur që më thirr në emër të personazhit. Më kanë ndodhur dikon mas një muaj, një muaj e pak që u në 2-3 epizoda. Katër epizoda dhe është kët ndrën, kët ndrën jeta. Tash ti delsha në, në, del në atko kam qen me gruan tash, në atko jemi kanë veç lidhje edhe del me to ti si rahat se tash njerëz të kshyrin, kam arritë të kshyr ndryshe, do ta apropiën kshyr pa ka jetë. Adem kanë herë dhe të vetë, e ishtë ciklet, plus tani njerës të rrugës ju ishin lafe, e për fillim u konë shumë se nuk i pregaditën. Adem, të e din që po këshyret e ketë, po se kështu më më shkru, po no, të ashtë live ishtë tjetër... Tjetër në Tjetër në djesi, të ashtë vena, vena, me pi kafën, me vlaun, me grun, me familjen, e ki sh, shumë të këshyro. Adem, është një farë cikleti, se si në nështë në zëmë për fillim. Tani dikur mësohesh edhe bashkëtan me acynin gjithë të këshyur, nuk e ki gojë. Do një far imuniteti. Po, feks. Rolin e dytë tani ke pas të shpëkënoze. Po, rolin e dytë ke pas të shpëkënoze. Oliveri, uh, ai rol është bo kritik kundër. me me rolin e parë. Uh, Ordi edhe aty më kathir, po, uh, ka thirr, po ka qenë ka ndodhur aty pak një një telashe për shkak që kur u futa unë, ajo që lui ke rolin e Gruz Nozit, ajo veç dul për serialit diçka mos marrësh edhe un me ta pat personazhin që lidhet. Uh po, Se un u lidhsha me Gruz Nozit. Urën po. Po. E tash kur heq këtë personazh ti me thësh pak. Mjerni. e mandej edhe nuk ka zgjat shumë, nuk ka pasje gjatësi personazhin në, në serial. E tani mas aty të kom pas një pauzë dy vjeçare pa deri te hetuesia. Deri te hetuesia ja, jam kon Pa punë. Roli shoqës. Dhe i të roli shoqës. Tu i posë parasysh këtë rolet ju të logjikomonia se këto i keni të sposhni njëri ti personazh çdo javë kemi po. tjetër. I cili më nënçesh usht roli që ju ka bërë më shumë përshtypje njerëzo më të cilën e njohin më shumë. Që s'kan duhet më të thirr më shumëti. Ë, më shumëti prap, edhe pse te Osamir ka pas profum kanë thirr shumë, po prap ma shumë më shumë shaqë. Do të thonë kjo pjesa që ni një avokat që merret me tregtit kierave është dallaverezi është kështu njerëzve ju ka bëu shumë u kon shumë personazh i dashur për njerëz dhe mas shumë më shumë tim kanë thirrë shaqe edhe prap te rolet e mia të preferuam me këtë shaqe po a ka njerëz që si për një më morrin rolin kështu realisht me, me të thonë po do të ta shitni kier kështu po një me. po si rastem ka çu fatum ka thonë <laughs> e kam çit pikap me shit a më shet <laughs> po po, po seriozisht e ka më shumë seriozisht atë pjesë edhe në rast tjetër tha Bilen, pra ty në koridor spitalit, e pa ta, ta tha, ti e, avokat, tha, ti mdo këti edhe artista, ma tha të kondër dhe, po, po. se ti avokat gjithë shysh, oh. Po. po ti mdo këti edhe artista, <të> më kishë pola dikun tjetër, tha, ti mdo këti edhe aktor, thash po, <gjë <gjë> se aprisha, a mo po, ka shumë njështë që e morin uh, serizisht. Se po. Përvec serialit, lunën të otër, po, po dhjem të abo këtë pytin që ku e njën vetën ma mirë, se shumit sa e aktorëve thënë të otër, nuk e di se është kefarë. Po, të e ka atë vetën, përshka këtë që është live, nuk, nuk mund është, përshamë dhe kamerë, gabën, e këthen, mund të më këput, ajo pjesë, ajo emocionit, e të e ka qatë vazhdimësin, që sot ti në skejnë një roli, edhe më ndëjë është edhe plan programit, fakultet, të na, 4 vjetë, kemi mësut dikon 90% plan programit ka qenë për të atër edhe ona praktike dhe gjithë shka ka qenë teatr, teatër, teatër, edhe e, mas shumë t'i përvojë dheri sa so, kum diplomu kumë bos teatr. Ta ne edhe mësuhësh me qatë ndjenjën me dalë në skenë në teatër. unë ndina shumë mirë në teatër, po që kumë bos një shkëputje që dy vjetë nuk kam lujë teatër, thash, kam fillu. Jemi të pregatit një shfaqe në shtimen, e, dhe thonë, në shpinë e kulturës. Për herë të parë, në shtime që prodhohet një shfaqe profesionale, e aty tash jam aktivizuar mas 2 vjete pa u zbe teatri. Solun rol audiencën teatr, në teatrë, domethënë nëse ti e bën diçka mirë ata ke ishim thonë një komedi. nëse e bën një gabim kështu feedback është një herë shumë për dëshpërimi, a mund me lu audienca rol në performancën e aktorit kështu. Po, po ka mundsi, për shembull ka pas ka pas reprizën e teatrit kombëtar në skenë vogël që kemi pasur në Shfaqje kur ka pas publik shumë shumë pak ose kanë qenë publiku i moshave ma, ma madhore, nuk ka posë fërë të rini, se shfaqa ka qenë një farë komedie. Edhe normal, kur ti pret, për shamë shohën batutat, edhe nuk ka në i farë reagimi, fillon pak muni Ciklet. në siklet, apë të edhe pëse ti ki pjesën të sakë që a kime bo, në mundi ku për publikut, po s'ki ku i këtë që ty, që ty është publiku, e ndikon, ka raste, e kur ndikon, ose, është thona tjetër, kur ka publik full, edhe fillojnë ata me shumë e thonë me një shfaqen të te tepër shumë edhe reagojnë shumë. Ta e opin i farë energjie që edhe dy orë më zga shfaqen të zdi më nalë, dhe më thonë, kondikim edhe adhe aja që shë ata reagojnë, në të këndë të të në lojën të anë. Sa dhe që mundohem na me profesionalizm me bo që mësë mundiku, si mas Stanislavski që publiku është muri katërt, po prap që aty i atë në smunsh, ka mundësi, jena njerëz. Me mishë e gjokë. Po, mishë e gjokë, kapin emocionet, ka një herë dëshproshe, ka një herë her merë dalin dhe kra. Po, uh, <laughs> që është dalim shumë i madhë me këtu që gjiruen, do me thonë mëntuen edhe, edhe transmituen ma vunë. Qashtë? Do me thonë njëri mas një viti mund me të dhonë një, një ose një, një lafdot. Fix, fix. E, më po nam faktë edhe këtu që i punojmë serialet, edhe këtu i bjanë shpejt. Po me lujtë film artistik, i bjenë gjerimet kryhën për zonë tash në shkurt, ose në mars, edhe premira del një, në vitin tjetër. Së shkonë montaja, postproduksion, ajo, ajo, kjo, edhe tash ty punën tonë e shetek mas një vjetë. Ajo është edhe me e ka E teatri e koqë to që shpejti merë ato feedback feedbacken për njerëzve, edhe këtu seriale që i bojmë na, brena i pa ato me istin YouTube që pëthuti edhe mas një vjetë, më në më thonë, e kumpo vend që se ke bo mirë, ose ke bo mirë, ose më ka pëllqy, ose së më ka pëllqy. Po dalë të imitimit, uh, jini një për aktorve që, dhe më thonë, bashkë me agonin, pa. që ju, ju vequin kështu për imitime, keni shumë shumë karakterit që mundi mi bo dhe ju afro një ka gjash shumë kështu originalitetit. Po, po që është lindin që të imitimet, s'po du më qëtime imitu kërkan, pa, pa, pa <laughs> po, po, të këptej. po. uh, që është lindin për menej, a, a i vet, a ja caktojnë si detyr, e, imitimi, bu para prakesht për po, për Po, imitimi është, kështu në bazë është afinitet. O është një farë talenti që Zoti okay. ja u jep, po po dhunti që ja u jep Zoti dikujt ato që e nin me mri me bodhe vet, ose mi apër afru. E kjo është talent. Tani, e, të pjesat që pëthuti ati i lypin, apo kjo është, e, kur të e bëni një karakter, edhe i vynë një skenës, sikur në rastin të na që i bojmë legjë ekonomin, të i din me bo një analis, një politika, një tjetër, edhe i vynë skenës të veç ka thuhu që to mëj me bo, e bën, ju pëlqen, e lojmë që atë. Apetin? E kështu është ma shumë që e vrenë. Si të njën të kanë të fullë më ndryshe, e kopë edhe e kita një bagajë. Kur të vijë në e, e shfridzen. A du të mi bo analizë, për shambull, nësë në du me të imitu ty, a du të më takëshu shëki, reagimet? Po, për që ata thashtë vrejtërit, na në fakultete kemi posë si na kanë profesorat, na, na atë pjesën që na du të me vrejtë se dhe komplet aktrimi është imitimi e veprimeve njerëzore, do të thonë, atë gjithçysh që na më ka diçka dikon edhe me me shfrytzu me një rol caktum. Kjo pjesa e drejtorit na bën që non stop truni jam punon që dikush nëse ful pak më ndryshe e keni veçanti me kopsa ato edhe me memorizu. Tani edhe me ushtrua, tani mundesh edhe me analizu, çu shpi bën durt, çu shpo et, çu shpo lëviz. Po pa e posë qatë bozën, që ato që me vrejtë edhe me kopë, po. Badihova analizoj e dikën që smëj me imitu së në imitaj. Të ekonomia ke, ke imitu shumë, do me thonë, po. po, këtu personajën e se i takën e se në rrugë, ose në shtatë kanë dodhë me i taku, përshë amë dhe i mërë më shkollën, e ke, e ke imitu. Po, që shështë reagimi ty në, a, a të kritikojnë, a të vlerësojnë, a kalën komplet me, me humërë, ke përpune? Po, kjo vore tani pej pe personit, unë me, me i mërë nuk kem taku, po masi që kom... Këtë gjë originali Po, masi që kom imitu, nuk jem taku, po besoj që e kuptan edhe aj, se aj edhe aj është me aktor me profesion. Besoj që e kuptan, po ka rastet ndryshme ku njerës reagojnë mirë, e pranojnë këtë pjesën e imitimit që si diqka që është godrët humorit, jo diqka me përqesh ose po. me nënqmu. E, ka në ashtë ta dikujna që edhe i metët hatri, po mund së ka ndohë. Që do mësë me nejtë kjo pjesa politike që pak më problem. Po, Se, po të se më nëshmi prisha aportet. Po. jo, po po dhe shumë, që me thotë që e dojmë partinë, që ashtë fartë të se lidhën me individin, edhe me nëmë që e këndër ti. Qashtë do më thonë, koroste kura i vetë nuk ragën, e ragujnë të tjertë për ta. Të tjertë që e dojnë, po, ata simpatizantit e, e flakt, ata e mbrojnë ma shumë, sa i vetë që a i vetë e merë me sportivitet, për shumë dhe kom imitu Galbinin, agone ka imitu Glaukun, si kërë parlamentarë dhe nuk, ata kanë besoj reagimet për Albinën. Po, po më nuk, nuk kom dëgju që a i ka thonë një qka, po e besoj që a i është që e kuptën shumë i këtë pjesë. Po ka pjesë për shumë e njerëzve që e dojnë qatë shumë edhe e kanë figurë që ti edhe nëse imi edhe nëse stuku gjë keqë për të po thjesht e imi dikun, për ta është eron. Edhe normal ka posë në e komendë që si ka pëlqy. Kështu nuk ka ndohë me të shku privatesht të dishka? Jo, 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 tash nuk ka, oh. ka jo, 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 jo ti kompjuter do të dërdojnë goshen që unë posnë emision para juve, pa. se është një një farë për i mas lufte aktur gjitha në kuhen, për onën materiale. Pa. Edhe i këmë fëllë dhe ati, o, shka laksa, që fukara laksa a bojnë aktrimi, a veç është një farë jo, jo. fore jo. që lëshot në publik, shtë, jo, është, ose në është të përmirësu me kuhen? Jo, në fakt, puna aktrimit është një farë vetë komuniteti artistik kanë vendosë me, me, me paracit një imazh që artistat jenë të hik. Këto e kuptaj, përshkak se në regjimin e kalum që ka qenë regjimi komunist, gjithë shka ka qenë për shtetit. Edhe mencia jonë është që qka po bën shtetit për neve. Shtetit du të me bo për mu, unë jam aktor, du të me asiguru jetesën, se qështu ka ndodhë, ju ka një banesa aktorve të atrit të krahin e orë të Kosovë, të ko. e të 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 shaja së ndodhë për shtetit, po së ndodhë jo të na, po së ndodhë kërkun mu. Edhe në vend Zhvillimit, Asa atje shteti nuk ti jap ty banesë pse ti ja këtu. Gjithçka është ti e bën, edhe duhet me kriju treg, duhet me kriju uh, industri që mandej me fitu për i saj. Unë menej që është e exageru me kjo pjesë aktorëve që anë kohën nënstap. Kërkon nuk ka. Tha edhe Hollywoodi është zhvillu në baza private. Nuk ka të e, pre të shteti apë ma financën filmin. Jo, jo, shteti nuk financën filmin. Ti e gjonë sponsorizimin për film, Edhe kur të bën filmin, John Wayne ku ti e shet, fiton prej kësaj pune edhe dha se bile bile atje, vetë ta them çat më shteti se nuk nuk është vetë ndonjë diçka. Kështu që, që mendoj që është një farë ë me viktimizim i panevojshëm që kanë krijuar një imazh që sot kur ti thon dikoj aktor ma, ose ë një, një ditë ndodhi një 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 ngjarje ish puna e kusurit me një kamarier. Edhe një, edhe po zaja bota me një shok e, Ha, hajt, merin a hajt merrin rregullisht apo den tha ja tha se ju jeni aktor <laughs> do me se mur as, as bakshishin se ju jeni aktor do me kum ju Skejnë. dëmtu juve e kjo mendoj që është e, e panevojshme për shkak se nuk paguhemi nashta krasim me një aktor në rajon e në Evropë na paguhen më pak po the standarde ne kemi më të ulët juve veç aktorë po dhe mi ku paguhet më pak që është e, profesion jetik për një shtet po edhe ekonomisti edhe juristi edhe këta to janë profesione ma, ma vitale për shtetën se sa kultura, aktrimi, piktura ose diçka tjetër. Të po se alë aktorit që me thonë është eqë për, për knasi, po për e knasi. Eter, nuk është që... Po, edhe, edhe shtetit i duhet edhe no. ajo pjesë, ona no. kulturore, pa no. tjetër, po e, nuk muna mua në na para, po them, para doktorve ose para dikuit arsimtarve, se ata kanë bazën e shtetit. Baza shtetit e shtetit është shëndecia, arsimi, ekonomia, që tu jenë baza që e përbëjnë një shtetë. Ta shna nuk kina e, menej është lasdrim lëk nëse ti menën që ti du të dhëtë më trajtu njët me një përka paga ose para një doktorit më arnëre. Jo, së është qashtu dhe nuk, nuk du të më paqë po ashtu. Në atë kohën e kalu me thash kemi dalë për një regjimit komunist ku shteti i ka poske cenët ndorë ka qenë gjithë shka e centralizume edhe nëse shteti ka vendosë aktorëve më dhan prioritet, ju ka dhan prioritet, ju ka dhan të ardhurat benefite. Po skoma as të jetoj, domethënë tash është demokraci, është ë uh, është decentralizuar gjithçka, tregu është i lirë. Fatkesia është se s'kemi arrit na përmes profesionit ton me, me ndërtu industri. Pra ti nuk mund të shme me bo një me boni film sepse s'ki as audiencë ku e shet. Fatkesia është kjo për dallim pikëngtarëve që e bojnë këngë dhe shesin. Në klube ku performojnë, ata e shesin uh, artin e vetë, edhe më rrinë me këthu uh, në aspektin financiar dhe më tonë në financa. Që këto një tup, Spotify, YouTube, Spotify, po? YouTube, kanë gjetë alternativa që shmu pagu, na jo. Momentalisht, këto serialet në amojnë neve, uh, që televizionet prodhojnë, ose prodhojnë a vetë njëra, kështu po nuk ka industri, s'kemi arrit me, me këthu në industri. Gjithë shka është, hallo, qatu, qatu është ka është syje që në Kosovë bënë më shumë komedi, do në të shkina, nuk kina serial e gotë e heç tira. Kërës është dominën, për që shumë kështu komedi. Po, përshka këse është ma letë me mritë e mosa, është ma letë me mritë e shqitja, të sponsorizimi, do më thome gjithë sponsorë, gjithë shka tjetër, është ma letë kër e ki komedi. Me bo dram, në vene tjera, për shumë le kanë Netflixin, ato, ato që nëzirën financiarisht, në skemi ashtë, po them edhe filmin që është vetëm një një film një material dy orësh ti s'ki ku më shit ose e shet po s'ki treg Kosov shimi tash bile kanë fillu pak ata në Shqipëri sidomos pi bojnë do filma që po shiten edhe në, edhe në kinema po shiten mirë biletat edhe po ka ushmëri po tena halo ju jo, kemi në një gjë komerciale për këto do figura që po vinë pe Poh, fusha ndryshe po vinë po bashkohen me një film fix që mri audienca, mri më mri te audienca më mri biletat me një kene po, po thëmë edhe njerë, pa e këthy profesioni në industri, ku prodhohet edhe ka kushitet edhe ka njerës që merën me këtë punë, kemi me pas që të gjendje. Që prapë nuk është për mungojt, po nuk është në krasi me venet e tjera, normal që jena ma. A më në kënë kjo dhe si pasoj se jena populli vogël, dhe me thonë. Kini milion e gjysë në kështë të Po. edhe kjo... Së po di që shëndrojnë me populli tjirë në Edhe, edhe kjo është faktor, po edhe është faktorit tjetë që pak shkon edhe te mënyra që rritesh, mënyra që edukohesh. A e kena a e kena për filmin në edukatën tonë të formimit. A mësohesh ti me shkollën teatër si fëmijë? Gat pik nëse Sapristina po vjen në Tiranë pak më rurale, nuk e mrin me, nuk mrin me pas kët për shkak që se mrin. Domethënë ajo jetesa e përgjithshme, ekonomia familjare kanë erë nuk e nuk e mundësën që një fmi mi më shku në kine me po një film, së në ashta e kanë problem bjetese. Përsa ta thash, të qështë i për një shtetë nuk jena na. Jënë të tjera, që nëse regulohen ato, rrënë dhe të zhvillohen edhe na si profesion, si kultur, si art. A kur jemi dëpë financiarisht, menej që ndikon edhe kjo pjesë që uh, nuk e kemi në kultur shumë me këshur një film me shkun të atër, se kemi. Qef kësha pas me me mu zhvillum këtë pjesë, po më më në dejtë, dejtë ashtë ju. Jo. Dhe thonë, familja e më për hirtë parë të atër, kanë qenë për më më po mu në prove mëse në shfaqë. Qështu është gjendja jo, nuk e thëmë këto asë. Po kjo është nërmohë, lëkë gotë në cëtësën e familje. Dhe më qështu është gjendja, na mujna mi bo qef njën një i tjetërit, po realiteti është kjo. Mëna që kultura vjen me kohën, fakte nuk është me fajsu asë popullin, se na jemi popull që kemi qenë t'izolum, para luftës kemi qenë në okupim, dhe kujna i ka shku me një për filme për, Lux. për teatra, e është lëks, në kur ti e kitë rëzikum në bjetesën, teatri me të të... Masim të teatri, a ka mujtë dora shtetit me koma praneshme në teatrë, do më thonë, bo në që ma pak më bo ma shumë, ose promovimi ty në njoftimi me shku të audienca me konë ma, po, ma i madhë. Po, une e ku po vë intervistën e Tardonin pak ka shumë urrë edhe këtë temë. Në spodin ashta përsërit në adhune, po për jap mendimin tim rreth çësaj. Unë mendoj se sidomos teatri kombëtar ë i zhdartë me pas një test të ritmërie mas pari për aktorët që janë aty. Sepse s'a së është teatri kombëtar janë aktorët ë rezidentë të paguar me rrogë, edhe është një farë pjese e mbyllën mo. Skop vën për tjerë, se vjen një regjisor e ka trupën çaty. Mandej bëhet shfaqja, financohet për shtetin komplet. Shteti nuk merr më llogari, so bileta janë shit për çfarë shfaqje, edhe nëse në shfaqje nuk kam nuk e kam rrimë me luaz veten, dikush do të më dhon llogari. Që sektori privat e ka llogaridhonin. E, veç pëse është të shtetit, të na halo funksionoj me ato që kur është të shtetit, s'ki, s'ki me dhonë lëgari. Unë menoj që që këtë të më regulu, pjesa tjetër është pjesa marketingut, që është gjithë Dhe më thonë, nëse ti e bë një shfaqe dhe nuk më rinë me bo billboarda, me bo reklama në rritët sociale, ti normal që kemi pasë që ata që vinë vazhdimesh që janë të mësu me teatrë. Po thash ma herët që na të mësu me teatrë i na shumë pak, një përçindje shumë voglë, voglë e vogël e popullësis. Nuk më nëshë me pretendu që pe që aty një kemi zhvillu. Ti për më zhvillu, dush me kap audiencë tjetër, ata që s'jën të mësu me teatrë. Me i pru me marketing të mirë, me menaxhim të mirë, edhe me llogaridhënie. Pra, nëse një aktor nuk performon për një vit në një teatër kombëtar dhe merr rrog, është një aktor jashtë që është pa punë. Edhe kur është thjesht në konkurrencë me ana trupës, normal që shfaqjet kanë më dol më të mira. Normal që tani marketingu ka më pru audiencë. Si çu shto funksionon atë gjithkon. Te na kjo pjesa vetë pse është e shtetit, mendoj që e ka e ka dëmtu për shkak se marketingun besoj të shumë që ka në teatrin kombëtar njerëz kompetent për marketing, po që punën e bojnë si punë shtetit. Pra, që ta bëdhëm është menzia. Si të është të shtetit, e shtetit me nëjë që ma shumë se ka që kaqë, më t'i financu shfaqet edhe më smët lipë logari, ma shumë s'ka që ka banë. Do po, maximum... më thonë, t'i e për në ndorë, edhe nuk t'a motë suksesin heqë, dhe më spret feedback për e t'eje. A ju bjen shikus, a ju bjen para, a ju bjen, kurse këtë pjesë. Më nëjë që � e na prap ankohemi dhe lypim hala. Po në rregull është me lyp, po vetëm nëse i shkon privat, ti çashtu s'kish e mujt. Se të në sektorin privat në përgjithësi është gjithçka është e performanca. Performon mirë, je, yes. si performon mirë, lëshon rrugë vjen diku tjetër që performon vend tonë. Edhe edhe ato ato të atë, atë marketingut tjetër, me regullu, e gjithçka tjetër mënoi që i shrregullu për shtetit vetëm nëse kishin marr më ma seriozisht edhe nëse se kishin menuar si punë shtetit. Edhe nëse kishin filluar me me lyp llogari për çdo çka që për çdo cent që e japin. Letërsi ekziston në kritika domo letrore për shkrimtorë për vepra. A ka një kritik teatrale që është aktive për shembull sa në Kosovë, se nëse nuk jam gabim ka pas në kohën e rilindjes, në kohën e para luftës. Ë, ndoshta ka pas, atë tash nuk ka. Fatkeqësisht nuk ka një kritik që janë ë thirrën vetëm për kritik. Normal ka njerëz që ndoshta pe vullnetit mirë e, e shkruan një shkrim ose e bën një shkrim për një shfaqje të caktuar, por nuk është që një komision ose një do kompetent që i japin një mënim edhe që çajin mënim vlen. Ashtu nuk ka. Në të kaluarën ka pas, por sot nuk ka. Edhe që është keq në ai që se kritika rëbjit, kritika po, po, po e zhvillon, e zhvillon artin. E, po në në anë të logjikonomia. Qysh po shkon deri tash logjikonomia dhe a është seriali por nëse nuk a bëj që i ndra një rolet po, uh, aktivisht në se cilin epizod? Apo është ma fështirë me realizu që të? Po, është serial me një, me një format këtë ndryshe, që është atë edhe ti që gjdo e, epizod kemi tema tjera, personajët tjera, e kjo normal e banë ma të fështirë, sepse kur je me një e, serial që ki një rol edhe qatë rol të evi që zhvillon për çdo epizod, te këtu e kemi çdo herë jemi aktiv. Çdo herë do të më bëj diçka tjetër. Qoft imitim, qoft personazh, karakter diçka, do të më bëj për shkak të epizoda. Edhe kjo e bën punën më të vështirë padyshim. Është po do të thonë njerëz që e kanë prit jashtëzakonisht mirë. Në fakt që më ka tekaluar edhe pritshmëritë mia, kum prit që kanë më pëlqyr, po na shtajon çdo për mosha ju më shku den çit nivelin që njerëz më thon pas kom pas nevojë, me pas një si formati që po mundesh me kritiku, po mundesh me me thumbu fenomenet të caktuara, edhe më bën form komedie që më kon shumë pranueshme për publikun. Kështu që mu personalisht ka i i. më ka të kalu pritshmëritë edhe po shkon shumë mirë. Shpresoj më shumë që edhe është rrisi që format, dhe po. ka ka më thosë ka egzistu ma herët. Ka mundësi. Ta shpë që përvrejna, onë si shikus, po fulli, që po i toleroni do të, të qesh unë akshtu mre na që po, po vrejt që janë qëllimshme, të tolerimit qëllimshme, edhe që po lu në rol, që shpo është, apo është ma e letë kemi gabu? Uh, ato gabimet, në faktë, jemi konë në fillime, kemi posë në varë dileme a milion, uh, me vazhdu që ashtu uh. me qesh, apo uh, me ndërprej edhe me përserit. I kemi provu të të, të dyjat, po e kemi posë që nuk po pengën, edhe kur qesh privatisht, nuk po pengon se publiku është mësuar neve më napo që na jemi çata të njëjtit që çdo karakter e kemi apo na na tret. Edhe ky distancimi me qeshje nuk po pengon, përkundrazi ka pas plot njerëz që kanë thonë që shumë mirë pirren, dikujt normal edhe i ka pengu, po më shumë ka qenë ajo ajo domon te mosa që mirë pirren mirë edhe po na keshët edhe ne, kështu që Po, është për herë të parë na shtani një, një distancim që qeshëm edhe privatisht, edhe vazhdojmë një herë që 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 ka lur real që më dol më interesant, po. e pse e kum vrej që një mos e vogël me nën që po pritën ju me bodën një herë çat ski, po, edhe Pelenin çfarë. Ka këtër, posa po. ashtu, po jo, ajo është shumë e çellëmshme, na e dim që që po po edhe, e edhe nuk e nuk e ndërprem. Ka raste kur edhe tash, oh. edhe pse i lejojmë çeshmet, çeshjet, ka momente kur e nalëm se nëse ka kalun ja, në tepër. Domethënë të pruhet edhe ke shumë zon, tash ajo stopohet edhe bota tani. Po këtu kur ke shumë kapak, i tolerojmë. Alban një ashtë a që shu për dëshmeria ju të ale a shkërun, a shkërun qëftë dhe, e skenor, diçkal, e zi? Ma herë të komprovu me shkrujt skenor ka pak për dhe ide që i kemi pas, jo nuk shkruj, me ledzu, ledzaj kur kam ko, për dëshmeria jam është, kam një biznes familjar, me vlonë, a jem e nga gjenë unë jem ma shumë tim si ti, po që baza ditore jam aty, të më dhe e bëjë edhe unë, E kur kam ku lexoj këqyri filma, këqyri sport, që pak a shumë çështo është jeta jam ajo për dëshmëria, rutina ditore është kjo. Alban, faleminderit shumë që ke në studio. Faleminderit juve për ftesën. Shpresoj që kena shpalos diçka rreth angazhimit tonë rreth faktorimit. Shpresoj që kena kontribuar sa do pak njerëz me me kuptu edhe për fëminin tema edhe për mënyrën që është komorë deri këtu. Faleminderit juve për ftesën. Edhe shpresoj edhe ju uroj shumë suksese të ardhmen inshallah në altemanal. Faleminderit shumë. Shku të nderuar, ky ishte epizodi sotëm i Mohabet me Arditin ku të ftuar e keshim aktorin Alban Rexhaj. Deri javën tjetër, mirëmbyeshi.